Përfaqësues të fushës së gazetari student, përfaqësues të organizatave rinore dhe nxënës u bën pjesë e diskutimit në trajnimin mbi edukimin medial për të rinjtë e komuniteteve Roma, Shkali dhe Egjiptian, financuar nga ambasada amerikane dhe organizuar nga Reporteri dhe Front Online. Gazetarja Nora Gjuzi me të pranishmit ndau eksperiencat e saja në raportimin e lajmeve që lidhen me komunitetet, qofshin ato storje suksesi apo lajme të tjera. Gjatë ligjërimit, gazetarja Gjuzi tha se edhe përkundër angazhimeve ende ballafaqohemi me dezinformimin mbi baza raciste dhe etnike për grupe të marginalizuara. Ne si gazetar, qoftë si gazetar në tërsi, apo qoftë si individa që jemi në momentin kër e kemi një forcë edhe i dim që impaktion mund të jetë i madh në këto tema, atëre paraprakisht pra duhet që të flitet në publik pas një ngurim edhe duke i qitën pa gjitha fenomenet negative që pjesëtarët e komuniteteve atakon, jo gjithmonë nga media të pasqyrohet ana negative, pra kemi pa që në shumicën e rasteve pasqyrohet jeta e rëndë sociale e ekonomike dhe në momentin kur ajo jetë e pjesëtarëve të komunitetit plasohet në rjetet sociale apo në portale të ndryshme, komentet përvërshojnë që gjithmonë ata janë mësuar me e bën një jetë të tillë, janë vetë pjesëtarët e komunitetit, ata të cilët nuk dojnë me e ndryshu. Edhe kështu pra, këto rjetet sociale, këto portale po ndikojnë që të forcohet hala më tepër bindja e majorancës kundrejt pjesëtarëve të komunitetit dhe po shumë e vështirë që na si gazetarë të komuniteteve vazhdimisht ta luftojmë atë. Ndërkaq, kryetari i Asociacionit të Gazetarëve të Kosovës, Gjemal Regja, theksi nevurit e prevalenca lajmeve të reme në televizion, duke bërë të ditur se lajme të reme mund të jenë politike dhe financiare, prandaj kujdesi duhet të jetë shumë i shtuar gjatë raportimeve, sidomos për grupe të caktuara. Qëllimi im ka qenë që të bëjmë gjithçka që është mundur për integrimin e të gjitha komuniteteve, pra të komuniteteve të marginalizuara në këtë rast Roma, Shkali dhe Egjiptian, dhe duke u dhënë atyre mundësi në fakt që të tregojnë vlerat e tyre të vërteta. Faktikisht, pra, ka shumë vjet pas luftës, vazhdo të ketë stereotipe ndaj këtyre tri komuniteteve, edhe nga ajo çfarë kemi dëgjuar sot, pra, që paraqitja e tyre bëhet zakonisht për problemet që kanë, por shumë rrallë, pra, u jepet hapësira që ata e meritojnë për të treguar se në fakt janë sikurse të gjitha komunitetet tjera janë individ, gra dhe burra që e bëjnë këtë Kosovë ajo çfarë është, në fakt që punojnë çdo ditë sa bëjnë Kosovën në të mirë. Edhe për kundër faktit që mediat paragjikohen dhe disa prej tyre kanë anshmëri, gazetari Leonard Kërçiku tha se mediat në Kosovë, për dallim në disa vende të rajonit, qëndrojnë mirë në raportim. Që mediat në Kosovës janë shumë më profesionale se sa mediat e rajonit. Besoj këto e thonë edhe raportet ndërkombëtare, sidomos raportet e Bashkimit Evropian ose monitoruesve që lidhen me Bashkimin Evropian, cilët janë më prezent në terren, pra në Kosovë. Pra në Kosovë ka media, kjo ka ndodhur për shkak të trajnimeve të shumta që kanë ekzistuar pas lufte, ka lidhet edhe me një traditë që ka qenë më tolerante mediave në Kosovë, pra janë më tolerante, më të hapura edhe më të paanshme. Pra, sigurisht, mbrana tregut medial në Kosovë ekzistojnë gjithçka. Shpesh njerëzit nuk e kanë parasysh se çka është medium, me çka është një fanpage që hapet zakonisht në përfushata për me u shfrytzu, për me përhap fake news për njërën apo tjetërën parti, edhe pastaj krijuan disa paragjykime ndaj këtij mediumeve që nuk është e drejtë. Gjatë punimeve të sotme është diskutuar edhe për propagandën si element kryesor i luftës hibride ruse dhe identifikimin e burimeve të besueshme të informacionit. Përderisa pjesëmarrësit e trajnimit nuk nguruan të shprehnin edhe përvojat e tyre në lidhje me raportimet që lidhen me komunitetet rom, egjiptian dhe ashkali.